Dhe për vet Italinë, që është një shtetë, si thua që ka 60 milion banorë, është një shtetë që bën pjesë në G7-ën, është një shtetë që ka patur më para emigracionin e vetë, sepse italianët vetë në vitet 40, 50, 60 kanë emigruar, ku në Belgjikë, ku në Zvicër, ku në Francë, Gjermani. Është një shtetë që e një, si thua, emigracionin, sepse nga vitet 90 mbajtën e shqiptarët, kanë mbajtur marokenët, algjerianët e tjerë. Sado që Italia ka këtë përvojë, që janë rreth 60 vite, 70 vite, ka këtë përvojë, prapë se prapë, ky është një fenomen që është, si thua, e vogël për një shtetë si, që është shumë e madhe edhe për një shtetë si Italia. Duhet një ndërhyrje e Bashkimit Evropian, duhet një ndërhyrje e OKB-s për një fenomen të tillë që thuhet si edhe një fenomen botror. Është një fenomen që është i parashikuar sipas të dhënave që jep dhe OKB. Është një fenomen që mund të zgjasë edhe për 20 apo edhe për 30 vitet e ardhme. Dhe të mendosh që Shqipëria të luaj një të ketë një vend të rëndësishëm në këtë lojë kaq të madhe, si thua, Shqipëria mund të japë ndihmën e saj, ashtu si ka dhënë në raste të mëparshme. Por është një ndihmë për atë pozicion që ka Shqipëria, për atë numër popullate, për ato rezurse që ka Shqipëria që mund të jetë ndihmë vetëm tepër modeste. Plus që edhe nga ana praktike, nuk është shumë praktike që në fillim i sillin emigrantët në Shqipëri, i mbajnë aty për kontroll, pastaj do i çojnë prapë në Itali. Do të thotë është një punë e tre fish ku mund të bëjë shumë në Itali, që Italia ka strukturat e saj, si thua, edhe nga ana e logjistikës, ashtu edhe nga eksperjenca që mund ta bëjë shumë në Itali. Në këto kushte mund të ndryshoj gjithë kjo zhurmë, të paktën në vendin ton, edhe fatin e marrëveshjes dhe mund të ndryshoj edhe qasjen e Italisë. Duke qenë se kemi një nënshkrim, është kaluar si marrëveshje edhe në parlament. Jo, unë them jo, por ky është mendimi si thua është modest, unë si jam politikan. Por mendoj që ky është një shkëmbim, si thua, i politikës, asaj italiane aktuale dhe asaj shqiptare. Është një marrëveshje këtu në Itali ne kemi gjithë një zgjedhje, sepse Italia ka zgjedhje të vazhdueshme, qofshin këto lokale apo zgjedhjet evropiane të tjera. Dhe nga ana e opinionit publik për, si thua, qendrën e djatë italiane, kjo është një zgjidhje që atyre ka për të sjellë bota, nuk është se do kenë në një pengesë të madhe, dhe kjo gjë ka për të vazhduar. Pastaj impakti nga ana tjetër, ato që thash unë, nuk është se janë të, si thua, merë në konsiderat. Tu merë në konsiderat sa do ketë nga ana e opinionit politik, nga ana e politikës, nga ana e votave. Dhe unë mendoj që nga ana e votave nuk është se do ketë një ndryshim të madh këtu në Itali që mund ta bëjë në krizë. Ka reaguar qeveria e zonjës Meloni mbi këtë kauz apo jo? Duan të kalojnë kështu. Atë, unë pak më parë kur shikoj edhe lajme shpejt e shpejt që të përgatitesha, nuk pash një reagim zyrtar për sa i përket nga qeveria italiane. Ndoshta do dalin ditët në vazhdim. Kam lexuar disa reagime nga forca të tjera politike që kërkojnë që të bëhet dritë për sa i përket kësaj marrëveshje, por për ne në Shqipëri është një lajm i madh. Por dhe opinioni shqiptar, unë kur mendoj për opinioni shqiptar është mësuar dhe stërmësuar me lajme të tilla. Unë mendoj që shoqëria shqiptare, ose më saktë politika shqiptare, e ka kaluar me kohë atë vijën e kuqe për lajme sensacionale. Sepse ne në Shqipëri kemi patur lajme si këto dhe vite më para. Dhe nuk bëjmë më përshtypje. Nuk bëjmë më përshtypje, si thua. Fakti që ne në Shqipëri kemi ish president, ish kryeministër, familjarë të tyre që janë të akuzuar, si thua, në Shqipëri kjo s'bën më përshtypje. Dhe kjo nuk është diçka, si thua, e mirë dhe për shëndetin, si mund të them, të anës së shoqërisë shqiptare. Sepse tregon që shoqëria shqiptare që ka patur këta politikanë, qofshin këta, unë tani s'dua të hyj në merit të çështës se thua kështu nga ana gjyqësore, janë të pashëm apo jo, mund të. Po vetë fakti që ne kemi politikanë që janë të përfolur në Shqipëri në mënyrë të vazhdueshme ndër vite, nuk është një shenjë mirë për demokracinë në Shqipëri. Si thua, ne kemi politikanë të tillë, si thua. Dhe qeveria shqiptare është mësuar me këto lajme. Është qartë. Ndërkohë, Ermir,
Në Shqipëri ka patur padyshim vëmendjen e ditëve të fundit kjo ngjarje. Doja me që ke parë edhe pak më herët që the në punën parapërgatitore për intervistën, sa përqind të vëmendjes së medjave zë kjo temë? Është e konsiderueshme? Është e konsiderueshme sepse vetë tema e migracionit në Itali është një temë e konsiderueshme. Pastaj duke marrë parasysh në atë reportazh flitet për migracionin, po flitet edhe për korrupsionin, flitet edhe për mafien, si thosh, dhe përmendet emra mbi emra të personave, përmendet flitet edhe për politikën shqiptare, flitet për si thosh në përgjithësi për politikën shqiptare, po flitet edhe në veçanti për si thosh politikanë shqiptar, qofshin ta aktual apo persona politikanë shqiptar që janë të rrequr ose janë në gjendje si thosh arresti shtëpie, apo si flitet dhe për si thosh oficer shqiptar që janë në Zvicër si për azil. Do të thënë, po. Është një reportazh që ka shumë tema dhe do të thotë që është një temë si thosh është e zjarrt dhe në gjitha portalet kjo zë vendin e saj kryesor. Sepse nuk do të thënë s'është vetëm si thosh tema e migracion, po flitet edhe për mafin që në Shqipëri që këtu në Itali është një temë kryesore. Gjallë interes, po. Gjallë, sidomos interes, si thuash, është një temë gjithmonë aktuale. Këtu në Itali para disa javësh ndërhyri, si thuash, gjykata dhe politika, sepse në disa bashki të Italisë ishte provuar ndërhyrja e mafjes në ato bashki. Dhe është kërkuar që të bëhet, si thuash, të merren në komisariat. Tani s'më vjen ai termin në shqip, më thënë që të jenë që të merren nga Ministria e Brendshme për, si thuash, nga ana e nga ana e administratës, si thuash. Sepse mafia ka deportuar shumë, si thuash, Italia është shtet që dihet që ka një mafie të konsideru të shumë të konsiderueshme, si thuash. Ka organizata. Padyshim. Deri para këtij reportazhi, kemi pasur një përmirësim të imazhit të italianët për shqiptarët, ndoshta kjo është një temë e gjerë dhe ndoshta do dhe studime sociale të mirëfillta, por në këndvështrimin tënd dhe më sa ke parti, dhe ndikon ky reportazh edhe në qëndrimin apo rikthimin e atyre stereotipeve për shqiptarët? Atëherë, unë mendoj që në vitet e fundit, në 10 vitet e fundit apo në 15 vitet e fundit, imazhi i shqiptarëve dhe imazhi i Shqipërisë është i përmirësuar. Edhe ka për të përmirësuar. Kjo sepse është dhe në vullnetin tonë, ne si njerëz, si qytetarë të thjeshtë, apo në profesionet tona, si thua, duam të bëjmë gjithë më të mirën. Unë e shikoj për faktin se edhe komuniteti shqiptar këtu në Itali, quhet si komuniteti më i mirë integruar, që merret si model dhe nga ato forca politike që më para i kundështonin shqiptarët. Kjo sepse ne kemi një migracion Itali, që është një migracion familjar, kemi tre breza këtu në Itali, kemi gjyshe, familje dhe nipër. Dhe imazhi jonë është një imazh shumë i qëndrueshëm. Por nga ana tjetër, me turizmin në Shqipëri, hapjen dhe me udhëtimet e shpeshta, dhe imazhi i Shqipërisë si një vend turistik, si një vend i bukur, një vend me kulturë, është gjithnjë në rritje. Unë them, mendoj që nuk do ketë një imazh negativ në këto dy aspekte. Do ketë një imazh negativ përsa i përket fushës së investimeve. Dhe qofse ne bëmë re, nuk kemi, si thua, kompani të mëdhaja italiane që të kenë investuar në Itali, në Shqipëri në vite. Më thënë, Fiati nuk jeti në Shqipëri për të investuar. Dhe qofse ka ardhë me njërë shlarguar, ose ene. Ajo që bëndë qudi për shëllu, kur pas si maroj lufta e Kosovës, bajti Serbia, bajti Italia për të investuar, bajti prapë në Serbi. Nuk erdi në Shqipëri për të investuar. Do më thërë, grupet e mëdhaja, kompanjit e mëdhaja janë ato që kanë për të frenuar, për të investuar në Shqipëri. Në Shqipëri të vazhdojnë të vinë ato kompanjit të vogla që janë më elastike në këtë menaxhim. Dhe kjo nuk është një imazh i mirë në këtë aspekt, mendoj unë. Është qartë. Ermi Lushnjari, faleminderit për gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Faleminderit edhe për gjithë kontributin që ke dhënë për shqiptarët në Itali. Faleminderit edhe ju për ftesën, punë të mbarë dhe gjithë mirat. Të përshëndes. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit për vëmendjen.